Ana humdjenja dhe largohet nga programi. Një nga diskutimet më kryesore të komentuara në prajmin e kësaj të shtune ka qenë situata midis Anës dhe Erjonit, shkak i krisis të marrëdhënies, prej së cilës fal dhe pikërisht afrimiteti i saj me Edi. Gjatë përballjes së dyshes, Ana u shpreh se me Edin ka shumë djesi ndaj dëshiron të shkëputet nga Erjoni. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke kërkuar kështu falje Mikelës që si pasaj ishte e pavlerë. Ndërkohë e akuzuar se po përdor Edin për loj, Ana i vërtetoi Erjonit të kundërtën duke i dhuruar një puthje Edit e duke i surprizuar të gjithë në studio. Megjithatë, duket si situata mes djemve u acarua shumë pas hapësirës publicitare. Shkak sipas tyre u bë batuta e Erjonit, i cili përmend sa herë shkonte Edi në tualet. Kjo gjë nuk u prit mirë nga ky fundi duke krijuar tensione në skenë. Djemt sa nuk u konfrontuan fizikisht, pikërisht që të pranishmit të tjerë në studio përpoqën t'i qetësonin. Pas transmetimit të pamjeve, Ana u përlot ndërkohë që humbi ndjenjat në studio. Nga ana tjetër, djemt u munduan të sqaronin se debati dhe konflikti nuk ndodhi për shkak të Anës, edhe pse kjo e fundit e përjetoi shumë keq duke u larguar nga programi. Thank you.